Një teatër që synon ta bëjë spektatorin pjesë të dialogut, por edhe kontestimeve. Këtë mision mori përsipër regjizori Stefan Çapaliku me trupën e aktorëve të teatrit Migjeni, teksa vuri në skenë komedinë Një zjarfikë snobore në teatrit. Kjo mënyrë bashkohore të bëri teatër solli për herë të parë një formë ndryshe të shfaqjes së aktorëve në Shkodër përmes të interpretuarit, kënduarit dhe vallëzuarit në një pjesë që trajton fatin e njerëzve të teatrit në një kohë si aktualja. Në fund, vetë qëllimi i komedisë ishte ky: kthimi i teatrit në një forum. Spektatori i Shkodrës duhet mësohet me këtë forma, duhet të bëhet pjesë e dialogut edhe pjesë jo vetëm e konfirmimeve, por edhe kontestimeve. Për sa vëmendje ka teatri sot, prej tan pushteteve, prej të tanëve, për sa vëmendje ka sot, duhet jo me djeg, po me djeg tanë Ministrisë Bashkë edhe nuk mjafton. Më thanë, minimalisht është me i demasku ata, e jo artistat. Ne jena personat të cilët sakrifikohena. Është diçka ndryshe faktikisht që vjen risi për qytetin e Shkodrës. Ndoshta edhe publiku është gjend para të papriturës pasi nuk është mësuar me shfaqje të tilla, por që është një rrugë e re drejt një teatri të ri që po bën bujë nëpër botë, po e sjellim dhe këtu. Vetë pjesa mban mend baletin, këngën, përveç interpretimit fjalës, domethënë edhe dramën që marr. Një zjarfikë snobore në teatrit ose Kanarina Blu. Hapi si pari në aktiviteteve kulturore për këtë vit në teatrin e Shkodrës.